Në ishullin Sazani që nga viti 1979 deri në 80 është punuar dhe ka qenë kablli elektrik, pra që çonte energjinë elektrike nga Vlora në Sazan. Ujor. I shtrirë në det. Po nuk dëmtohej? U dëmtua, është vjedhur. Është vjedhur? Nuk ekziston më. Ça thua? Po. Në cilin vit u vodh? Mbaroi. Është ajo teoria, dërmo e shkatërro veten o barbar. Pra një punë e shkëlqyer që u bë nga inxhinierët e ishullit Sazani, u shkatërrua. Në 91-shin u vodh? Nuk e, besoj është vjedhur në 97-ën, se 97 deri në 94 95 e ka pas familja. Se kishte familje akoma? Po, deri në 94 ka pas. Po në 97 ishte ajo që shkatërroi çdo gjë. Po sa kilometra ishte ai? Kablli? Po kablli ishte nga Triporti në Sazan. Që i bie? I bie rreth 12 km. 12 km. E kanë marrë ata, e kanë marrë, e kanë shitur. Për skrap. Iku. Për bakër. Për bakër, ë? Po. Pra, vlen ajo, sa vlen ajo, thjesht një, më jep një shifër. Tani ka një gjë që, materialet që prodhonte uzina e Shkodrës, ishin të shkëlqyera. Nuk janë si këto që vinë... Tani 12 km kabull bakër, sa kushton? Nuk e di tani. Po jo, pak a shumë, të kemi një ide. Po ma bëj këtë se ka shumë vlerë kjo. Ka vlerë. Po, po, që... Sa? Tani për shembull është e panevojshëm. Si është e panevojshëm? Për arsye se unë do të mendoja për furnizimin e ishullit Sazanit. Jo, jo, po them si vlerë unë, okej, do të pyes për këtë, po si vlerë. Tani, ishulli Sazani ka dy kodra. Po, dy kodra. Kanë qenë dy bateri kundërajrore. Kodra e veriut dhe e jugut. Po? Në qoftë se atje vendos panele diellore të shkëlqyera, atje Mbulon jo ishullin e Sazanit, por të çosh dhe energji elektrike në Vlorë. Pra, kostoja për furnizimin me energji elektrike të ishullit të Sazanit është shumë, shumë. Po kjo 12 kilometra më bëri shumë përshtypje bakër, sa vlerë, ma, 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 ma bëj llogari. Celularin e ke aty? Ishte një kaq, sa diametri i tubit ishte kaq. Ua, paska qenë shumë i trashë. Po i bie një 1 milion dollar po një. Më shumë? Shumë tepër. Shumë tepër? Po. 5 milion dollar? Patjetër. 5 milion dollar është vjedhur ajo? Po. Ua, po kush e vodhi? Ua, ça thua më? Mosekzistenca e shtetit në 97-ën ishte një katastrofë e madhe për Shqipërinë. Tani, projektin tani që e keni parë, më thuaj disa detaje, sepse ju, ju e ngritët lart. Shiko, lidhja e projektit të Zvërnecit me ishullin e Sazanit ka dhe një gjë pozitive. Çfarë pozitive? Për arsye se do krijohet mundësia e lëvizjes Sazan Zvërnec. Me anije e ke fjalën? Me skafe të vegjël. Po pra me me mjete mjete pra, detare. Krijohet një rrugë komunikimi e shkëlqyer. Që s'ka qenë, që nuk ekziston. Ne kishim që vinte anija një herë në ditë dhe kthehej, tani mund të venë me dhjetra skafe në ishullin e Sazanit dhe Një anije ishte në atë kohë? Një anije. Vinte për ditë ajo? Postali ajo vente dhe vinte. Domethënë, vinte në mëngjes në cilën orë? Ikte në mëngjes nga ishulli Sazani, kthehej mbasdite. Sa bënte Vlorë Sazan? Po varej nga moti. Kishte raste bëhej një orë e gjysëm, kishte raste edhe 3 orë e gjysëm. 3 orë e gjysëm. Kishte raste që kur dilje në Vlorë haje një drekë me një shok, me një mik dhe të dilte nga hundët, se kishte det të keq. Deti i keq bënte të vetën. Kishte raste që edhe 3 orë. Do të ikje Do të devijonte sipas rrymave. Sipas rrymave, sipas Po, dhe, pro, dhe projekti tani, më thuaj diçka për projektet, të dyja projektet. Shiko, nuk dua ta zgjat shumë, por unë them këtë. Po? Duke qenë se është një investim amerikan, për mua është një investim bindës. Amerikani nuk i hedh kot parat. Amerikani ka një gjë pozitive, po? I dashur Nani. Po të njohësh kushtetutën amerikane, amerikani e mbron shtetasin e tij amerikan. Dhe unë këtë e kam parë në 97-ën, me sytë e mi. Po? Ndjesë pastë kushërini i nënës time, kishte babanë në Amerikë, erdhi në 96-ën, u bë rrëmuja në 97-ën, dhe ka ardhur helikopteri në Gjirokastër e ka marrë e ka çuar Tiranë dhe nga Tirana në Amerikë. Pra e mbron shtetasin amerikan. Po kështu, dhe investimin amerikan. Pra, aty do bëhet një investim i qëndrueshëm, që do t'i japi zhvillim, do t'i japi emër. Të themi edhe këtë, që ka dhe xhelozi nga fqinjët tanë. Ka dhe xhelozi. Nuk e duan. Nuk e duan këtë investim. E ke fjalën për Greqinë? Po, për ishullin e Sazanit. Po, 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 Greqia është... Po, vetë kuptohet. Po, kaq shumë e dëmtojmë? Kështu, është një investim i një nivelit të lartë, ku do vinë turistë të nivelit të lartë, do vinë turistë të Hollywoodit, Aktorë do vinë artistë të Hollywoodit, pra do rritet shumë niveli turistik. Kështu që... Domethënë ju jeni duke thënë që kryeministri ka drejt kur thotë që ajo do bëhet dhe pikë. Unë jam në mbështetje të plotë të zhvillimit ekonomik të Shqipërisë, në mbështetje ekonomik të kombit shqiptar, jo vetëm Sazani, Zvërneci, Karaburuni, por edhe hidrocentrali i Skavicës është një domosdoshmëri për mua është një zhvillim. Po pse ka reagim kaq të madh e kaq të fortë? Shiko, reagimi është këtu se njerëzit kanë qenë me një politikë pak miope. Nuk shikojnë larg. Po të bësh një krahasim të deputetëve të viteve 92, po? Me deputetët që janë tani, lë për të dëshiruar. Në qoftë se atëherë u propozuan pedagogë, intelektualë, me nivel. Kërkues shkencor. Ndërsa tani, pikëpyetje. Prandaj u kërkon që kërkesa primare e kësaj proteste në interes të Shqipërisë, në interes të kombit shqiptar, të jetë lista e hapur. Deputetin ta votojë populli. Populli bën seleksionimin. Okej, më thuaj diçka për për projektin, meqë ju e keni parë me detaje. Shiko, projekti ka një gjë pozitive për arsye se do ketë një infrastrukturë të nivelit të lartë. Si, si kjo, se këtë e kemi dëgjuar shpesh, po në detaje. Duke filluar që nga furnizimet me ujë, me energji elektrike. Domethënë atje do ketë një një kështu ujësjellës, do të ketë një Patjetër, mundësitë janë, bile ne kemi mendimin që ta çojmë ujin dhe nga Vlora, nga Smokthina. Ne kemi pregatitur projektin që të furnizojmë Vlorën me ujë nga burimet e çmuara të Smokthinës, të Vërmikut. Vlorën? Po, po. Po Sazani, po mirë Vlorën. Dhe, unë që atëherë, kur bëmë takimin e parë me kryetarin e bashkisë të Vlorës, zoti Leli, duke qenë se ishim të dy ish banorë të Sazanit, e projektuam dhe menduam që të linim dhe një tubacion që nga Kanina për shembull, po? të shkonte drejt e në Sazan. Sazan. Pra, dëshira jonë si ish banorë të Sazanit. Nuk ka si uji i Smokthinës, uji i Vërmikut. Ne kemi bërë një video që kemi transmetuar dhe më parë, ose të vemi ta shikojmë atje i dashur Landi, është një perlë. Na ka dhënë natyra. Ne sot shqiptarët e paguan ujin me kosto. Unë jam gjirokastrit me origjinë. Dhe i bëj llogaritë jo sot për sot, po sot për nesër. Sa është kostoja? Shiko, projekte që kemi bërë ne, janë projekte me gravitacion, ose si thotë populli me vetrrjedhje. Pra, ke shpenzimin e parë dhe pastaj S'ka më. Nuk ka më. Dhe kryesorja është që ka garanci të përhershme. Nuk ekziston më koncepti, jo u dogj pompa, jo s'u dogj pompa. Sot, Vlora furnizohet me sistem pompimi. Sot, Fieri furnizohet me sistem pompimi. Sot, Saranda furnizohet me sistem pompimi. Kur natyra i ka dhënë një burim të vyer në kotën 270 metra mbi nivelin e detit, po? që gjithë Saranda, në kurorën e 5, të jetë me furnizim me ujë me vetrrjedhje.